I nderuar shkëlqësia juaj, një ambasador I Katarit, mirë se keni ardhur në Shkodër. Sot un kam pas kënaqësinë me prit ambasadorin në një vizitë kortezie, por mi të gjitha në një vizitë e cila do të vijojë me një bashkëpunim më të rëndësishëm edhe më të madh në fushën e ndihmës për njerëzit më në nevojë. Unë gjatë takimit pata mundësinë me falenderu ambasadorin për ndihmën që populli I Katarit, shteti I Katarit I ka dhënë Shqipërisë, por veçanërisht Shkodrës, në ndërtimin e veprave të kultit, në ndërtimin e qendrave shëndetësore, në shtëpitë për njerëzit më të varfër, në ndihmën humanitare, mjekësore, gjatë emergjencave, por jo vetëm, e sidomos edhe në atë që është veprimet më të fundit për shërbime më shumë për njerëzit në nevojë. Patëm, sot kena firmos një marrëveshje të rëndësishme që lidhet me vijimin e projekti në vijim për hapjen e puseve në qendrat tona të banimit, aty ku vërtet ka nevojë dhe ku mungon uji I pijshëm. Bëhet fjalë për rreth 35 të tilla që ne do të ndërtojmë në çdo njësi administrative, proces që ka nisur e që shpresoj që të ndihmoj shumë në një zgjidhje të një problemi shumë të madh që kanë këto lagje, këto familje, këto fshatra në bashkinë e Shkodrës. Në fund më falenderoj ambasadorin edhe një herë për prezencën e tij, edhe për ndihmën e vazhdueshme dhe bashkëpunimin e vlefshëm për njerëzit e Shkodrës në emër të qytetit të Shkodrës. Falenderoj nga zemra zonjën kryetare për mikpritjen e ngrohtë. Diskutuam një sër çështjesh ku mund të kemi një bashkëpunim për disa projekte, të cilat do të vijnë në shërbim të popullit të qytetit Shkodrës. Së shpejti do të kemi një koordinim në vijim për këto projekte dhe të shohim hapësirat e realizimit të tyre. Vizita jonë sot në Shkodër është e lidhur me donacionet që ka dhënë populli I Katarit për të hapur 35 puse nëpërmjet shoqatës Qatar Charity. Sigurisht kjo është një punë humanitare. Sigurisht këto puset që do të hapen, si kur se tha dhe zonjë kretari, nuk do të shërbejmë vetëm shkollave dhe shëndrave shëndetësore, por edhe banorve të zonës aty ku do të jenë puset. Dhe neve shpresojmë shumë dhe dëshirojmë që ky bashkëpunim të zgjatet edhe më tej, në të gjitha fushat. Faleminderit edhe një zonjë kretari.